dhe siç dëgjuat, Shefkiu tregoi se pas përfundimit të vizitës në Kosovë, Ulmani i kishte deklaruar atij se tani në Suedi po kthehej si një mbret. Në linjë telefonike nga Norrköpingu e kemi Ulmar Kvikun dhe e pyesim pse kjo ndjenjë e kthimit si mbret. Vërtet, shqiptarët më kanë trajtuar jashtëzakonisht mirë, edhe në dy raste u përmend fakti se un jam mjaft i ngjashëm me mbretin e shqiptarëve Lekaj parë, do të thonë jam i gjatë si ai, edhe shqiptarët më kanë trajtuar si një mbret. Kjo ishte hera e parë që ju vizituat Gjakova në Ulmar? Po ishte hera e parë dhe mbeta shumë i lumtur të shof këtë vend, mjaft e njohur, është njohur edhe në historinë e Evropës apo jo, sepse Gjakova ishte një qytet që krijoi disa konflikte në kohën e luftës së parë botërore dhe kur do të caktoshin kufit midis Shqipërisë dhe Serbisë apo jo. Vizita juaj ishte krejt tjetër fare, Ulmar, kësaj radhe, do thotë ishte në funksion të kulturës, në funksion të letërsisë. Na thuani, çfarë ishin përshtypjet nga takimi me shkrimtarë në Gjakov? Vërtet, përshtypje shumë të forta, shumë të mira, dhe sidomos duhet të them se dy prej tyre, të cilët ishin të përfshirë në antologjin time të parë të poezisë shqipe që u botua që në vitin 1979, të dy Din Mehmeti dhe Ali Podrimja ishin atje edhe gjatë këtij promovimi dhe sidomos takimi me Din Mehmetin, i cili nuk dinte për faktin se a ishte përfshirë në atë antologji të parë. Kjo ka qenë shumë emocionuese. Edhe me Ali Podrimën, sigurisht ishte një gjë me rëndësi të madhe, sepse a i është një ndër poetët që i çmoi më shumë ndër poetët në botën shqiptare. Njerëzit takohen në vende të ndryshme, njerëzit takohen në aeroplan, në autobus, në rrugë, në parqe e tjerë e tjerë. Mirë po, përmes librit të fundit që ka dalur në botim të revistës Drita, poetet nga Gjakova në suedisht dhe poetet nga Trelleborgu në shqip. Ju sikur i takoni dy popuj, dy kultura në një fushë tjetër. Mund të them se është merita i mikut tim të vjetër, Shefkiu Seku, se u realizua ky projekt, sepse nuk është kollaj të krijojmë një antologji të tillë, ka shumë pengesa, edhe u bën disa zvarritje, por në fund të fundit puna u krye. Me që ju jeni njohës i mirë të dy gjenive, do thotë poezi që krijohet në shqip edhe në suedisht. Ku gjeni dallimet mes këtyre dy poezive që krijohen në këto dy gjuhë? Në përgjithësi, shqiptarët janë kanë në vëmendjen e tyre më shumë ato ngjarjet që kanë të bëjnë me luftën për liri dhe me këto veshtisi të jetës që kanë gjirë shqiptarët gjatë jetës së tyre, ndërsa poetët suedezë më shumë është kruajnë si pas individualitetit të vetë, edhe janë shumë të lidhur me natyren. Shqiptarët edhe po shprehin shumë gjenja të forta, do më thëmë po hapët shpirti të tyre, mendimet që kanë brenda, por disi ndryshe, sepse gjithmonë ne kemi këto brënga që janë shkaktuar nga tragjedit e kohës dhe edhe vërtet këto pengesa që ka pasur popri shqiptar në atë rrugë të gjatë drejt lirisë, drejt pavarësisë.
Të kthehemi edhe njëherë vizitës së fundit Ulmar, që sapo jeni kthyer nga Kosova. Ke takuar diçka suedeze në Kosovë, vrejtë diçka suedeze atje? Po sigurisht çfarë është suedeze apo që është e frymzuar nga Suedia. Nga jeta suedeze ka qenë banja Klokot ku drejtori Sabri Novosevalo ka ndërtuar një seri godinash shumë të mira, modern, dhe ky ka qenë frymzuar nga jeta suedeze, sepse për mjaft vit në radh ai jetoi në Malmö dhe ai thot vetë se jeta në Svedi e ka bërë të ketë një frim svedeze dhe a i përpichet të përvecoj edhe në botën shqiptare. Dhe nga ky aspekt, deshte të them se shumë prej shqiptareve me përvoj nga jeta svedeze me siguri mund të qojnë për në vend linje diçka të mirë nga përvoja svedeze. Të mos qojnë atje ato gjërat me të keqia që ka Svedia dhe popullin. Sepse, për shembull, shqiptarët në Svedi ndoshta mund të na frimzojmë të bëmi më të dashur, më të përafërt, të kemi më shumë miqtritje, etj. Ndërsa aftësia për organizim dhe shumë të mira të tjera që ka Svedia janë shumë të nevojshme të aplikohen në botën shqiptare, më shumë se sa sot. Ti kesh edhe një përshtypje tepër të veçantë nga një takim në një shkollë fillore. Çka do të shkoqësh? Po, vërtet. Unë bëra vizitë në një shkollë fillore në Gjakov, në klasën e 8 atje, dhe atje fëmijët ishin shumë të interesuar të bisedojnë me mua, u bën shumë pjetje, kështu që vizita u bën shumë me gjatë, se sa kishin planifikuar, edhe vetëm para disa minutash, unë pata një kontakt me qatë, me një prej vajzëve të asaj klasë, edhe tri prej shoqeve të saj kam bërë qatë me mua. Tani një prej tyre, Bili, më ka intervistuar për mes internetit për gazetën apo rivistën e shkollës. Kështu që ajo bërë një intervist mjaft të gjatë. Vërtet, isha mjaft i lodhur mbram, por për arsye të entuziasmit të këtyre fëmijëve, unë harova lodhjen dhe me gjithë qef unë i dhashë saj përgjigje të pyetjeve. Dhe vërtet, unë kam përshtypje shumë të mira nga rinia e Kosovës, por isha la të bëtë me mirë në ligje me punësimin, sepse është një plagë e të meshme, se sa papunësia e torturon popullin tuaj. Të falenderit shumë për kohën që gjetët Ulmar, ka shumë qka të bisedohet, shumë qka të flitet, kësaj radhe kaq, ju falenderit shumë. Faleminderit shumë shikri dhe përshëndetje për të përzemërta të gjusve të Radio Johannes.